Deklaroi se është e dashuruar jashtë Big Brother VIP Albania 3. Star i njohur zbulon të dashurinë e Egla Cenos. Tashmë ai nuk është më një sekret. Egla ka deklaruar së fundmi se është e dashuruar jashtë dhe ka habitur të gjithë pasi në 90 ditë qëndrim brenda shtëpisë. Ajo është treguar shumë hermetike dhe nuk ka treguar asgjë për jetën e saj private. Ronaldo shprehet se e njeh partnerin e Eglës dhe merret me muzikë. Në ada për të rikthyer debatit Egla e Tmir, Egla është prekur dhe ka qarë dhe thotë se jam lodhur, nuk mbaj dot më. Mos i mungon dikush nga jashtë. Sigurisht mund të jetë të bashkëshorti, por të cilin ajo nuk e dashur të tregoj më tepër dhe nuk dëshiron që ai të vi në Big Brother VIP Albania për të surprizuar, sepse nuk dëshiron që ai të jetë publik për publikun si partneri i saj.